për detajet e tjera dhe për një analizë më thelluar për atë se çfarë pam sot në Prishtinë, Kosovë. Kam në komunikim të drejtë për drejtë nga Prishtina, Jeta Krasniqin nga Instituti Demokratik i Kosovës, për të kuptuar më mirë domethënien e kësaj dite dhe se çfarë duhet presim fakt nga qeveria e re e Kosovës. Mirëmbrëma, kënaqësi që jemi bashkë, Jeta. Përshëndetje, kënaqësi është imja. Zhvillimet e sotme mund t'i quajmë brenda pritshmërive? Absolutisht po. Ne dinim që gjatë ditës së sotme do bëhet konstituimi i kuvendit. Dhe prisim që edhe gjatë ditës, siç ishte paralajmëruar, do mund të kishim edhe votimin e qeverisë Kurti. Tani disa gjëra për të sqaruar pasi dëgjova edhe parafolsin tim. Me anë, Kushtetuta e Republikës së Kosovës parashen një vend të rezervuar për ministër i cili vjen nga radhët e listës, nga radhët e komuniteteve jo shumicë dhe një ministër tjetër i cili duhet vinë nga radhët e komuniteteve jo shumicë. Këta ministra duhet të votohen në kuvend nga deputetët që përfaqësojnë këto komunitete. Prandaj dhe ajo është çfarë ka ndodhur në gjatë ditës së sotme, pra dhe kur ata dy ministra, pra të këtyre dy kategorive apo komuniteteve të caktuara janë propozuar nga qeveria, ata janë votuar dhe nga këto komunitete, pra nga deputetët të këtyre komuniteteve. Kjo për të thënë që qeveria aktuale e Kosovës, pra qeveria Kurti, nuk ka një bashkëpunim mirëfilli dhe formal apo një koalicion me listën sërbe. Kjo bëhet sepse votimi pra nga deputetet e listës sërbe në këtë rast bëhet pasi pshuhe para shefit Kushtetuta e Republikës së Kosovës votimin. E qartë. Ndërkohë, kush vlen të veçohet, ne kemi zotin Kurti tashmë në kryet të qeverisë, ai ka prezantuar programin, ka prezantuar ministrat, po çfarë duhet të veçojmë duke qenë se besoj gjatë gjithë kohës edhe kur zhvilloi fushata elektorale ju e keni ndjekur dhe keni patur hapësirën për zhvilluar një analizë ku mendohet se do të jetë ngjyra më e fortë e grupit dhe e qeverisë Albin Kurtit, pra qasja që do të ketë ndaj dialogut me Serbinë apo programi i tij qeverisës dhe emergjencat që ka vetë shoqëria në Kosovë dhe shteti. Absolutisht, ajo që fa ne kemi parë nga zoti Kurti, në vazhdimësi është që prioritetet e qeverisë ashme të tij do t'jenë punësimi, rendi dhe ligji dhe luftimi i pandemisë COVID-19, që do të thot e para gjetja sigurimi i vaksinës, po dhe aspekti ekonomik, pra i rimëkëmbjes ekonomike. Zoti Kurti e ka bërë shumë të qartë, në vazhdimësi që për të dialogu Kosovë-Serbi nuk është prioritet, në fakt ka pasur një diskutim të tillë që në fillim ka thënë që prioriteti numër 7, më pas se ka vënë prioriteti numër 4, pra duke e thënë qartë si që ai është i hapur për dialogun, është i hapur që të ketë në dialog, por që do që ky dialog të jetë i mirë menduar, që të mendohen çdo hapa dhe më pas të hiqet përpara me këtë proces, duke theksuar që prioritet për të do të jenë çështjet që kanë të bëjnë me mirëqenien e qytetarëve, pa çështjet të cilat do të forconin shtetin e Kosovës. Sot ne arritëm të shihni një ekspozë të zotit Kurti në momentin kur ai e shpërfaqi atë kur po i drejtoi deputetët e kuvendit nga pozita e kandidatit për kryeministër dhe besoj që dhe në ditën e vazhdim ne do mund të prezantohemi më shumë edhe me programin qeverisës që të cilin zoti Kurti do ta udhëheqë në gjatë këtyre 4 viteve. Mbetet të thuhet që ne Kosova vazhdon me trendin e krizave politike, nëse mund ta them ashtu, që nuk po arrim që në asnjë proces pas zgjedhor të mos kemi një krizë e cila duhet përballet. Ndryshe nga e kaluara, siç e thatë dhe ju, ne arritëm që brenda ditës të konstituojmë kuvendin dhe qeverinë, por mbetet çështja e presidentit, prandaj edhe po e them si krizë, pasi duhen 2/3 e votave të deputetëve të kuvendit në mënyrë që të votohet dhe presidenti i vendit dhe është një çështje e cila duhet adresohet dhe do të jetë çështja primare e kësaj qeverie që nëse nuk arrihet pra të tekalohet dhe nuk arrihet të ketë një kompromis me partitë opozitare, atëherë vendi shkon në zgjedhje. Çështja e presidentit besoj do të ketë rolin më të fortë lidhja demokratike e Kosovës, e cila në fakt siç kemi raportuar dhe siç kemi parë këto kohë pret në disa bisedime dhe takime Vjosa Osmanin. Çfarë momenti është ky? Pra si ta shohim, Vjosa Osmani shkon si kandidate për të kërkuar dhe të qetësuar gjakrat me LDK-n, por ndërkohë LDK-ja në pamje në duket të parë duket se ka ca pritshmëri të tjera për të ardhmen për Vjosa Osmanin apo jo?
Absolutisht po, zoti Abdigjiku, i cili u zgjodh si kryetar i ri Lidhjes Demokratike të Kosovës, e tha qartasi që takimi me zotin Kurti kishte mbaruar, ishte qëndrimi i qartë që LDK nuk do votonte prapë për këtë qeveri, do rrinin në opozitë, dhe si opozitë nuk ishin vot për qeverinë dhe atë e pamë edhe gjatë seancës së sotme. Por zoti Abdigjiku tha qartasi që pret nga zonja Osmani të marrë një ftesë për takim gjatë kësaj rade dhe të diskutojnë mbi kushtet në të cilat LDK do të ishte e gatshme që të votonte për atë. U fol, siç e përmendët dhe ju, për faktin që mund të ketë një dëshirë për parafrim me zonjën Osmani, për pozitën se cilën do të mbajnë deputetët e listës së saj që ishin pjesë e listës me listë lëvizjen vetëvendosje. Por duhet thuhet që gjithsesi mesazhet e LDK-s kanë qenë që ata dojnë një opozitë konstruktive dhe do bëjnë çdo gjë, në fakt do ta themi ashtu që nuk do jenë ata që do bllokojnë institucionet. Mbetet të shihet se cilat do të jenë kërkesat e LDK-s. Gjithsesi ne si shoqëri civile absolutisht i bëjmë thirrje partive politike që gjejnë një konsensus dhe mos shkojë vendi prapë në zgjedhje, pasi zgjedhjet e reja vetëm do ndëmtonin më shumë vendi dhe nuk do ishin produktive. Në të njëjtën kohë, LDK-ja ka thënë në vazhdimsi që është një parti institucionaliste e cila vepron në emër dhe për shtetin. Ne kemi parë që mbi këtë tezë edhe ka rrëzuar qeverinë e kaluar pra të lëvizjes vetëvendose dhe LDK-s. Dhe pritshmëritë e qytetarëve janë që këtë konstruktivitet apo këtë qasje të tyre që thonë që kanë parim pra institucionalizmin dhe qasje për mbështetjen e shtetit ta shfaqin dhe tani kur është koha për votimin e zonjës Osmani. Pak muaj më herët, jeta ne na u latë kuptohet, pak të nderi në këto momente, sepse kjo tezë besoj mund të bjerë poshtë, se Zoti Kurti, si pas gjykatës kushtetuese, nuk mund të bëjë deputet, por mund të bëjë kryeminister, ashtu si që edhe ndodhi sot, sepse u zyrtarizua. LDK ndërkohë thotë që do ta çojë gjykatë kushtetuese emrimin e Zotit Kurti dhe zyrtarizimin e tij si kryeminist. Çfarë duhet të presim? Pra, po shohim një krizë tjetër në horizont apo? Besoj që në Kosovë do vazhdojmë të kemi kështu lloj krizash derisa të arrijmë që të gjejmë përgjigjet për gjitha situatat apo skenarët të ndryshme të cilat mund të prodhohen. Ne jemi një shtet i ri dhe jemi ende duke krijuar precedentet tonë. Pra kemi kushtetutën tonë që jemi duke testuar dhe kemi ende situata të cilat janë paqarta apo të cilat nuk i kemi pasur më parë. Prandaj do na duhen disa vite sa të krijojmë ato praktikat dhe të mos kemi gjithmonë nevojën që shkojmë tek gjykata kushtetuese që e kemi kthyer tashmë apo më mirë ta them që skena politike ka kthyer një arbitër në një arbitër për të zgjidhur edhe këto krizat politike. LDK mund ta dërgoj patjetër lëndën në kushtetuese dhe të bëj pyetjen, por kushtetuesia e ka thënë apo gjykata në kushtetut thuhet nuk ka një përmendje të asaj se kur vjen çështja te ekzekutivi, por përmendet vetëm aspektin e përfaqësuesve të shtetit, pra të legjislativit, kushtet të cilat ata duhet i plotësojnë në mënyrë që të bëhen deputet. Mbi këtë bazë është rrëzuar dhe qeveria kaluar, është anuluar, ta them ashtu, vota e deputetit i cili rrëzoi dhe qeverinë, por nuk ka pasur në gjykimin e gjykatës kushtetuese një interpretim për atë se çfarë ndodh me një kryeministër apo me një ministër i cili ka një gjykim të prerë nga gjykata kushtetuese. Do të ishte mirë që të sqarojë kjo çështje dhe është okay që LDK-ja ta dërgojë, mbetet të shihet se çfarë do të thotë gjykata kushtetuese, por po e them prapë që në kushtetut nuk ka një prerogativ të tillë cila do t'i ndalonte zotit Kurti apo dikujt tjetër që të bëhej të ushtronte një pozitë ekzekutive kur ka një aktgjykim të në forma së E prerë. qartë, ndërkohë një zhvillim tjetër i cili në duke është interesant është disi jashtë teme, duke qenë se po flasim për zhvillime goxhat brendshme dhe të politikës së ditës në Prishtinë, në Kosovë, është ndihma që ka ardhur nga Izraeli nëpërmjet vaksinave në raport me situatën ku jo vetëm Kosova po kalojmë të gjithë. Mund të jetë kjo një pikë që mund të shfrytëzohet nga Zoti Kurti për të hedhur themele më të mira, më pozitive, më të forta për diplomaci dhe marrëdhënie të ndërsjellta me Izraelin? Absolutisht që po, ajo që ne pam në fakt gjatë ditëve të kaluara dhe javëve të kaluara në Kosovë nuk ishte shumë produktive, do të thoja, me diskutimin që
u bën rreth lokacionit se si ku duhet hapej ambasada e Kosovës, nëse duhet ishte në Jeruzalem apo Tel Aviv, edhe përfshirje e Kosovës në to diskutime qoftë transatlantike, ta them ashtu, të duke ditur që gjithsesi çështja e Jeruzalemit është e hapur me anë të rezolutave të OKB-s. Por kthimi i kësaj teme një temë ditore besoj që nuk i ka bërë mirë Kosovës as diskursit politik. Shteti i Kosovës ka marrë këtë vendim në bashkëpunim me SBA-n dhe i ka qëndruar prapa pasi ka marrë edhe njohje nga ana e Izraelit. Por ne ka qenë shumë pozitive që të marrim njohjen e Izraelit sepse ka dërguar një mesazh shumë pozitiv dhe një ftesë të hapur dhe ndaj 5 shteteve jonëse të Bashkimit Evropian, të cilat nuk ende nuk e njohin Kosovën dhe i kanë vendosur Kosovës një veto për rrugtimin e saj euroatlantik. Dhe çfarë do lloj bashkëpunimi që Kosova ndërton qoftë me Izraelin, po dhe me të gjitha shtetet të cilat e ka njohur apo nuk e ka njohur, patjetër që na forcon edhe në arenën ndërkombëtare dhe na bën një shtet më të konsoliduar në arenën ndërkombëtare. Kur vjen çështja e vaksinat, Kosova nuk ka asnjë vaksinë, pra ka zero vaksina, nuk ka arritur ende të siguroj asnjë vaksinë. Dhe nëse arrin të siguruan ato nga Izraeli, ato tregojnë një shenjë të mirë, të vullnetit të mirë nga shteti i Izraelit. Po në një të kone kemi parë një vullnet të mirë, cilin ka shfaqur edhe Shqipëria, e cilin në Kosovë duhet thënë që është përshëndetur nga të gjithë, ku pam që gjatë fundjavës shumë prej doktorve apo stafit mjekësor të Kosovës u vaksinua në Shqipëri, duke i dhëmë shtu një mbështetje dhe stafit mjekësor të Kosovës në këto momente ka që të vështira të cilën besoj që gjithë shëndetësia jonë, po dhe në Shqipëri është duke u përballur. Jemi një fazë të re, presim nga qeveria Kurti që të jetë e kujdesshme në ndërtimin e marrëdhënieve ndërkombëtare. Ai ka thënë që nuk do të nxitohet në çështjen e dialogut. Jemi 10 vjet pas dialogut Kosovë-Serbi, duhet një hapje re, duhet një çasje re, një strategji e re në diplomacinë tonë dhe shpresojmë që zoti Kurti do arrijë ta shtyjë atë përpara. Jeta Krasniqi, shumë faleminderit për këtë bisedë. Faleminderit, kënaqësi.